Dhemi në thojza të kërcënuar në i farforme nga, nga jo profesionistët? Jo, fare. Mua për kundra zemi e që nafë, sepse e ke përsesh kur thua të e fele prishin tregun. Si, po tregun të nda ma prishin, që do të thot, dikush që bën një performancë, po marrë këtë që kushton kaq, s'po marrë këtë. Për mua okay, arse merr një punë ai tjetër që ndoshta nuk do kishte mundësi të bënte një punë tjetër siç bëj unë në teatr, e kupton? Domethënë ai që nuk fiton është personazhi që e merr, pra këngëtari apo ata që bëjnë koncerte apo ata që organizojnë festivale, domethënë ata humbin. Se për mua është ndryshe të kesh profesionistë dhe është ndryshe të kesh kërcimtar. Por në kohën e sotme, domethënë unë nuk më ka bezisë kur kjo në fakt se të gjithë kolegët e mi thonë që ç'është kjo na fusin të gjithë në një thes. Unë nuk do e ndija kur vetëm të kërcënuara për të futur në një thes, sepse fatmirësisht profesioni im është shumë i dukshëm, pra nuk është një profesion administrator që ti nuk e di kush e ka bërë punën i Sida apo Ariola apo Arione.